Gjensila, me i kokër domate se i kemi cerës. Në gjithë e ajma, ma e bëdhe mojnë domate të aprovojë. U, qa të hashti? Ne, është të domate këshu ka, o, zëmër ka, o, qa që e. Dë dë. Ka qef. Më ka marrë të teja, sa edhe buk me vez, po kjo buka nuk prehet. Buk me vez dë teja? Së bëhet kjo buka. Kjo është e imja? Qili, kjo është e imja? Po, po, për nusa. Po ja bëj me një buk tjetër pra. Pritë mua që buk. Pritë që kore dua. Kore? Kore, po. Do nga kjo? Po, po. Pash për matën? Do bëj, do më shumë. Do e që? Ha? Po. Do fëllet dietën sot. Atë në mishë dhe jam qëllëzim. Të shimë, nuk e kuptova vetëm Renisi që a do hajshë t'ja shtroja, se ka një orë më petë më për shutën. Apo do hante nga këto? Se di. Në kushot të këshu? Krem djath. Do krem djath. Më falë, ku i jam do mandë të shpet? Pa kaloria që mi. Këtej? O Renis, që a do të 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 sjell nga... Në do hasot të mërëtoj. Po, ajo, aty do ashti ato. Tja bëti tushkës, nga të feta si kjo. Edhe, të holla. Besë në kapër gjithë. Morë dropër, a? Të ndajmë në e pjatë, apo të marim shumë? Ja, të të sjell një pjatë vogël. Në e një pjatë. Se të sjell unë. Dhe më lehet që sa të pikonë se sotë, në darë keni pita. Dhe se më vëtë. Kemi yri, sa ko që zbëmë. Shumë. Pita me pjatë. Shua, nga lje sotë posër, nga lje nesër. Kur do të vijështë, jemi pritur. Do njeri tomate? Mhm. Po ku janë? Ja. E ka kështu për këtë pësja? Aje, shkreta, më. Sa pide me djasto dhe një film, dhe nga bëndë dërman. Po kërkëm shumë nga jo janë. U Gjensila. Urdra. Që dhe masive pjatës, më dashka. Të thash? Po. Më thash, më thash, më ke pash, rash. Hajdi të e, du. A i roper të mund të për diqka me në. Edhe i pjatë për të të e, të duden. Ullu, të të asjelë. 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 Ja në bëjmë bërqim pak, ka të tini. Këtë e pak spinaj, që një të rrëfe. Përri me djera. A, përri me djera. A, më duha. Ja, një të përri me djera. O, du të atë me që të qovë të lutën, o, si dhe shë thik? Qa të thik, po. Ku janë përri? Ti e pasë është dhe për vete, se do të duhet. Yes. Sigurisht. Sigurisht. Si mund më suvrisja unë. Se kuptoj një. Se kuptoj pësa habishesh. Erën. Thanks. Shumë falem dhe. Rosh. Laj e beza që jam pak. Ska. Keni prebuk? Që surin e dhe? Kje të marrë buk? Ta marrë në dhjim? Gjë për të pirë, ujra, gjëra. Do një birë? Ka në salin birë. Bira po? Në me që për deti ujtë matë. Ujtë matë. Pa gazë, në roshë. Ujtë vatë. Gjitë më pa gazë? Pa jeta. Më shbra këtu që e za. Më që këtu. Ka majka, të jua që dhe në këshën që ditën. Në e nga të nga. Në se me bërë dhe pa mundë. Se më bezdisi ti? Jo, ti është më vjenë që të më qëllë e ka. Ule kogën aty dhe i, kose i. Ule, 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 ule,
O, dhe ikë. E si hapin të sëmë të mirë? Sa pa bërë? Me duke që kanë bërë apo, se nuk janë këshu. Daka të ishë speciale. Gjëtë daka që speciale. Për hirtë vërtetë, që ka? Në fakt, për daka dhe pa e më të gjatë. Shumë. Kena do kokrë në i qirë. Këse në si në gotë atër. Mabi që të mërë në sot. Në hapë abë atër, ja. Abër. Shumë forta janë e jërë më si hapë. Ti ke dhe dure. Dure, ako mama është për i qëtë. Po, ti është. E gëvitë, po. Kusë të brëndë në kam të dhëmë, ja. Për ndërë. Do tjetëri... Ja, opa në jemi në bira. Vitushka, e do shumë të skuqur? Po, është okej. Po, e skuqme shumë. Si po, është okej? Një, skuqme shumë. Në të në hangër, dhe një. Do, të mbjatë? Po, nuk me vizë e hajën. Ja, të të që përveta dhe me. Po, përveta. Se unë do lëve i pukën, kështë. Këllon me një. E masë, si me. Garë. Do një zongre ti? Një, jo, frakë pa një taktuar që shukaj dojnë. Një, në kajtë shumë. O duhet bëjmë proba, o është një stërgitje shumë e vesh. E të zongre, ku që? Një, kështë një kasë të lakër? Në thaj një në kasë me. Qa përthoj një përdoj? Një në bërdoj. Një të shka të domate? Okej. Jo, të mërja. Pikën e vesh, e të kuptoj. Aha. Tu më farë. Ska lidhje me banorë? Roto. Ja. Ja. Në më është basë? Shqinë sa shumë e është tapë. Të këta jetër. Në më të banë në orë dhe zonë? Ma, përsinë. Në ka normale, të gjë. Salë në, mo. Du më shindua, Shili. Ua, po vezë, bëra në zëma, bëfë mirë. Kësha pasur, sa? Pja, vita, pja, vita, dhe një dhe një. Kësha për me qepë të një oma ato, me... Ose ke maska. Me pjatë, me... Në spetë, asikë. Me kërnatë, ka. Me kërnatë, ka. Ka, në bënja të përvegjët fuqis me fanë. A jo, ka zërën mushët, e? Pa, e asho, po kujdetë të dikush. Pakët që përvazhdo, më bushët dhe të që pakët në një popër, pakët. Në që sigur. I pjatë vogëllë o gjesë më spërto, se e ka me peshkë, fluta. Në në shumë, kërnacka korqa. Qa kërtesemi? Kolofatëse. Në dite e ta. Paskavita. Paskavita. Do një këshu tjetë në pjata? Do një peri me tjetë një pjata? Ja. Në të pësurë nga sot nuk hajnë më. Gjë me kujdurum dhe shduat. Po sot nuk hajnë. Në kam të tuja. Tamam.